Mediat shumë pika janë përmendur dhe akuza ndaj qeverisë janë hedhur ndaj nga ana e zotit Meta. Ka pyetje nga ana e gazetarëve për të? Zotit Sali Berisha e ka quajtur një veprim me prapavi politike. Cili është qëndrimi juaj për këtë vendim të gjykatës? I vetmi televizion që duhet sekuestruar, konfiskuar është RTV-ja. Së është televizion i paligjshëm. Dërsa në rastin aktual, mendoj që na mjaftojnë e na teprojnë rekordet e deta nishme negative përse të konë cënimit dhe dhunimit të medias së lirë në Shqipëri, dhe siguri që kjo është një rekord tjetër negativ. Në çdo rast nuk duhet të përdoret një çështje ndaj një personi apo ndaj një individi për të goditur, për të mbyllur një media dhe solidariteti më të plot me gjithë gazetarët, me gjithë stafin e këtyre televizioneve dhe jam i sigurt që është një përpjekje dëshpëruar e kësaj qeverie për të mbyllur çdo zë dhe çdo dritare kritike ndaj skandaleve të qeverisë edhe të bashkisë. Zoti Meta, Almer Toska nga portali Timoni.pl. Zoti Meta, sipas shifrave të publikuara nga shteti anglez, rezultojnë 12.000 shqiptarë të cilët kanë kaluar vetëm vitin 2021 drejt brigjeve të Anglisë. Një shifër që e konsiderueshme dhe e rëndon mos shumë pjesën e popullsisë të Shqipërisë. A keni një plan masash ose një vizje të mëngjeshme për të ndalur këtë hemorragji të Shqipërisë? Vizja e mëngjeshme që ndalë të hemorragji është largimi i Edi Ramës, sepse shkaktari dhe burimi i këti shpopullimi është veta ime politikat e ti këmëngullëse, pasi statistikat janë kokëforta, Shqipëria ja ka kaluar pse takon ritmeve si pas vetë statistikave britanike, zyrtare dhe të bashkimit evropian, dhe ka kaluar gjitha vëndeve që janë në luft apo në konflikte civile. Që nga Siria, Afganistani, Gjorgjia dhe shumë vëndet tjera. Ndërsa kur bëhet fjalë për vëndet e rajonit, nuk ka krasim. Pra, në raport me Kosovën, 8 dhe 9 herë më shumë, në raport me Bosnjen, 20 dhe 22 herë më shumë, edhe me Maqedonin e Veriut 10 herë më shumë. Pra, ritmi i largimit nga Shqipëria. Kjo do thot edhe njëherë tjetër që ky është problemi më i madh me cilin ndeshet sot vëndyn, shoqëria jonë, ndeshet çdo familje shqiptare, ndeshet çdo biznes që ka nevoj për fuqi punëtore dhe fuqi punëtore të përhershme, pra afat gjatë, dhe rruga për t'i dhënë fundësaj është largimi i menjëhershëm i Edi Ramës, që të ndalojmë njëherë për gjithmonë largimin e trimve nga Shqipëria.